This reading you have gap text. Teksti me vende bosh. I can understand the structure of a text. Unë mund të kuptoj strukturën e një teksti. Atëherë, përpara se të vazhdojmë ushtrimet, ishte mirë të lexonim tekstin. Në përvendet poshtë të tekstit do vendosim fjalët këtu, nga A-ja tek F-ja. Unë do të lexoj vetëm tekstin, fjalët do të vendosni ju më vonë. Atëherë, le të vazhdojmë. The main character and the narrator of the curious incident of the dog in the night time is Christopher Bone, a 15 years old boy. Personazhi kryesor dhe narratori I historisë The Curious Incident of the Dog in the Night Time, më thënë, incidenti kurioz I qenit në kohë nate, është Christopher Bone, një djalë 15 vjeçar. Christopher has a unique and sometimes surprising way of reacting to the events. Christopheri ndonjëherë ka një mënyrë surprizuese ose unike e të reaguarit ndaj ngjarjeve. He is extremely good at maths and has a logical way of looking at the world around him, but he sometimes finds it difficult to deal with other people. Ai është ekstremisht I mirë në matematikë dhe ka një mënyrë logjike se si ai shikon botën rreth e qartë, por ndonjëherë ai e gjen të vështirë të merret me njerëzit e tjerë. In the book he describes everything exactly as he sees it. Në libër ai përshkruan eksaktësisht gjërat si ai shikon, in clear, direct sentences, në fjali të drejta dhe të pastra. The story begins one night. Historia fillon një natë. Christopher finds his neighbor's dog dead in front of her garden. Christopher gjen qenin e komshiut të vdekur përpara kopshtit të saj. When a garter fork sticking out, me një pirun të ngulur në të. Most people would run away from such a scene, but Christopher does not behave like most of people. Shumica njerëzve përpara kësaj skene do të largoheshin tutje. Por Christopheri nuk sillet në mënyrë se si shumica njerëzve bën. He knows exactly what he likes and what he doesn't like, and he likes dogs. Ai e di eksaktësisht çfarë pëlqen dhe çfarë nuk pëlqen, dhe ai I pëlqen qent. He goes into the neighbor's garden and takes a dead dog in his arm. Ai shkon brenda te kopshti I komshiut dhe merr qenin në krahët e tij. When the dog's owner, Mr. Shears, sees Christopher with the dog in his arm, he screams and tells him to put the dog down. Kur zonja Shins, pronarja e qenit, e shikon Christopherin me qenin në krahët e tij, ai u lëret dhe I thot atij që ta uli qenin poshtë. Christopher hates loud noises. Christopher urren zhurmat e larta. He puts his hand over his ears. Ai I vendos duart tek veshët, closes his eyes, mbyll syt and puts his head on the grass. Dhe vendos kokën e tij në bar. Kjo është hyrja e historisë. Më pas do të keni një pjesë historie si e tregon Christopher nga këndvështrimi I tij. Le ta shikojmë. Then the police arrived. Më pas policia erdhi. I like the police. Më pëlqen policia. They have uniforms and numbers and you know what they are meant to be doing. Ata kanë uniforma dhe numra dhe ata e dinë çfarë janë duke bërë. There was a policewoman and a policeman. Ishte një police femër dhe një mashkull. The policewoman had a little hole in her thigh on her left ankle and a red scratch in the middle of the hole. Policia kishte një vrim të vogël në kyçin e saj të majt dhe një të gërvishtur të kuqe në mes të kësaj vrime. The police has a big orange leaf stuck to the bottom of his shoe which was poking out from one side. Polici kishte një gjethe të madhe portokalli të ngecur poshtë këpucës së tij, e cila kishte dalë nga një anë jashtë. The policewoman put her arms around Mr. Sheldon and led her back towards the house. Policia femër I vendosi duar në shpatull zonjës së shetërt dhe e drejtoi atë për brenda nga shtëpia. I lifted my head off the grass and ngrita kokën nga bari. The policewoman squatted down beside me and said, Policia ul poshtë siç isha unë dhe tha, Would you like to tell me what is going on here, young man? Do të pëlqente të më thoj çfarë po ndodh këtu? I sat up and said, the dog is dead. U çova dhe I thash, qeni ka vdekur. I got that far. He said, deri këtu e kam kuptuar, tha ai. I said, I think someone killed him. Thash, mendoj që dikush e ka vrarë të. How old are you? He asked.
Sa vjeç je ti? Pyeti ai. I replied, unë repliklova, I am 15 years and 3 months and 2 days. Jam 15 vjeç, 3 muaj e 2 ditë. I was holding the dog, I replied. Unë po mbaja qenin, replikova. And why are you holding the dog? He asked. Dhe pse po e mban ti qenin? Ai pyeti. Was a difficult question. Kjo ishte një pyetje e vështirë. It was something I wanted to do. Ishte diçka që unë doja ta bëja. I like dogs. Më pëlqej qenët. It made me sad to see that the dog was dead. Më bëri mua të trishtuar të shikoja që qeni kishte vdekur. But the policeman did not give me enough time to work out the correct answer. Por polici nuk më dha mua kohën e mjaftueshme që të përpunoja përgjigjen e saktë. Why were you holding the dog? He asked again. Pse po e mbajti qenin? Pyeti ai sërish. I like the dogs, I said. Më pëlqen qenë, thash. Did you kill the dog? He asked. I vrave ti qenin? Pyeti ai. I said I did not kill the dog. I thash, unë nuk e vrava qenin. Is this your fork? He asked. Është ky piruni yt? Pyeti ai. I said no. I thash jo. You seem very upset about this, he said. Ti duke shumë i mërzitur për këtë. Thigh. They were sticking in my head like loaves in the factory where Uncle Terry works. Këto fjalë që I thosh po vinin mua si copa buke si tek fabrika e Xhaxha ku punon Xhaxha Terry. The factory is a bakery and he operates the slicing machines. Fabrika është një furrë dhe ai operon me makinat prerëse. And sometimes the slicer is not working fast enough. Dhe ndonjëherë prerësi nuk punon shpejt mjaftueshëm. But the bread keeps coming and there is blockage. Por buka vazhdon e vjen dhe ndodh një blokazh. I sometimes think of my mind as a machine. Ndonjëherë mendoj mendjen time si një makineri, but not always as a bright slicing machine. Po jo gjithmonë si një makinë bukprerëse. It makes it easier to explain to other people what is going on inside him. E bën të thjesht të shpjegosh njerëzve se çfarë po ndodh brenda saj. I rolled back onto the lawn and pressed my forehead to the ground. Unë vazhdova prapë gjendjen e ufashme dhe vendosa kokën në barë. And made the noise that father calls growling, the brother zhurm që babai quan ulurim. I make this noise when there is too much information coming to my head. E bëj këtë zhurm kur ka shumë informacion që vjen në mendjen time. From the outside world, nga bota jashtme. It is like you are upset and you hold the radio against your ear. Është sikur kur ti mërzitur dhe mban radion anë të kundër të veshin tënd, and you tune it half away dhe e ngren zërin në mes between two stations so all you get is the white noise, and then you turn the volume right up so that you can hear and that you know you are safe because you cannot hear anything else. Është sikur kur e lën radion midis dy stacioneve, kështu që ajo që mund të marrësh është një zhurmë e bardhë dhe ti kur të ngresh volumin, do të dish që ajo që do të dëgjosh është e sigurt dhe ju nuk mund të dëgjoni asnjë gjë tjetër. The police took hold of my arms and lifted me onto my feet. Polici më kapi për dorë dhe më ngriti në këmbë. And this is when I hit him. Dhe ky është momenti kur unë e godita atë. Atëherë, duke bazuar të këto dy tekste, do vazhdojmë me ushtrimin. Njëshi. Read the text about curious incident of the dog in the night time and answer the questions. Këto pyetje do të ktheni përgjigje shkurtimisht këtu. How old is the narrator? Sa vjeç narratori? What is Christopher like? Si është Christopheri? Këtë thot në kuptimin e karakterit. What has happened to the neighbor's dog? Çfarë ka ndodhur qenit të komshiut? What is Christopher's first reaction? Kush është reagimi I parë I Christopherit? How does Mr. Shear, the neighbor, react? Si reagon zoti Shear, fqinji? Why does Christopher put his hands over his ears? Si vendos Christopheri duart tek veshët? Pse I vendos Christopheri duart tek veshët e tij? Dyshi. Read an extract from the book. Answer the questions. Was Christopher afraid of the policeman and the policewoman? A ishte Christopheri I friksuar për policën femër dhe policën mashkull? Did the police understand why Christopher was holding the dog? A dinte Christopheri, arriti polici të kuptonte pse Christopheri po e mbante qenin? Did the policeman suspect that Christopher had killed the dog? A dyshonte policia që Christopher ka vrarë qenin? Was Christopher able to understand all the policeman's question? A ishte Christopheri I aftë
të kuptonte të gjithë pyetjet e policit. Did Christopher feel stressed in the situation? A u du Christopheri stresuar nga situata? Do you think Christopher hit the policeman because he didn't like him? A mendoni ju që Christopheri e gjuajti policit sepse nuk e pëlqente? Dërsa, Treshi, read the extract again, do të lexoni sërish tekstin. Choose from the sentences A to F, do të zgjidhni fjalën nga A tek F-ja dhe do të vendosni kush përshtatet tek secila hapësirë. Më pas keni 4. Underline the sentences in the extract that describe the situation in pictures A to F. Do të gjeni ato fjalit që përshkruajnë situatën nga A-ja tek E-ja. Pastaj, match pictures A to E in the exercise 4 with description 1, 2, 3. Foto do t'i bashkoni me përshkrimet e ushtrimit 5. Read the description of Christopher's ways of seeing the world and choose the correct option. Do të lexoni përshkrimin e Christopherit dhe mënyrën se si ai e përshkruan botën dhe do të zgjidhni opsionin e duhur. Ndërsa 7, complete the verb phrases with the verbs in the box, then find and underline the phrases in the extract.